Atëherë, isha një këtu, është telefoni këtu. Këtu është telefoni këtu. Ku se më sënoj, ja jo është këtu. Isha lë, një këtu është gjetë. Viktima atje di Po, është një këtu viktima. Një këtu, edhe ka pas thupën, thupën ndeu. Edhe është i shtrin këtu. Ka tentu të larg të shkoj te shtëpia. Ishte i vra këtu e. Ishte i vra, i plagos me gjak për para, ishte i shtrin këtu. Kishte goditje në kokë? Në kokë s'e kemi pa, na veç ai pa para kështu. Ju mendoni që ka goditur me dru, me drunin që ka shkull aty fillimisht? Më sënoj, a kishte drun nërmjet shalët, si kishte shtrin, këtu nërmjet shalët. A një këtu ka si. Isha një këtu ka si i shtrin. E ka qenë me lopë këtu, a ja pa lopë kalin do. Ka qenë të ujtë ato lopën në kal, kal në vetë këtu. A në telefoni e gjitha që sipër, ta kemi gjetë këtu. I shtrin, ishte i shtrin këtu e deri këtu. Viktima në fshat, si ka qenë sjellë, çfarë përshtypje ka patur? S'ka pas një, s'kemi pas një konflikt. Njeri shumë i mirë. S'ka pas një konflikt të gjë. As konflikt me këtë që ka. Jo, jo, s'ka di se jo. Kush i? Po më di, po më ki pas bërë borë të dërë se me i vend, no. A nëse s'jo bërë, më të tjerë nuk e di. Pas sa orësh ka ardhur policia? Valla, policia nuk e di sa që ora si erdhën të parit, nuk e di a ora te ata, ishtu më duket si, se erdhën të parit. I fjalë lulë leo me kush është ai, atëherë ka ardhë tjetë më po. Po për qenin tu, tu ka qenë, se e ka në gjeo, ku është e gjeo ku ka dhe? Autori ka parë një me banim Tiranë. Ai, ai, fjala ai si fjala... Dyshohet që është autori. Si dyshohet, po, ai ka pas sik me sira, mi që ali gjeo të ato. A vishin nuk kujdesoshin për tokat? Ha? Jo, jo. Jo, më s'ka pas konflikte për tokat, jo. Është pa her, ja, është pa këto kohë të fundit autori është pa në fshat? Jo, s'e kum pa. U për vete, jo. S'është parë në fshat, Jo, s'e kum pa për vete. Ai sikur ka ardhur qëllimisht prej andej me Nuk e di, unë s'e kum pa për vete. A një kështu? Një fjalë, bile, si më të, si si ai, ai si i faturusi. Po. Se tu hapa të ujt, kanal dhe ujt, unë në një tjetër, Edhe i kishte ardhë të tunë, në kishte hasin tunë atë, edhe sa afru e, mori në telefon mua, tha, tha kështu kështu, tha, ka ndodhë një ngjarje, tha, hajde shpejt, se ma imi komshi do. Po. E në erdhe këtu, unë, se tha nuk pa e njoh, tha, tha, alë Selimi, alë Mozës, ka qenë një vllai vetë në tu. Ka qenë dhe vllai po, po vllai poshtë? vetë ka qenë poshtë, në tu me këtë grykë poshtë, me lopë nej. Pun, pun 200 metrash? Po jo më 50 metra të nu. Edhe ka ndodh, edhe ka nuk i kanë gju për tiz? Po ka qenë poshtë, se me është se ai greu pak këtu. Po. Anë i vllai i vllai Selimit. Po i vllai Selimit. Po këtu as 50 metra nuk është larg. Jo so, e ka ka ndu, e a shaf një Mi fjalë të intu në këtë brin më të gropt. Në erdhëm në në, unë me atë Murat Bardhin, A në atëherë lëmru, më lëmru, i thashë ata e lëmru, me lëmru policinë, atëherë ka është policia. Nëse prekëm kurkuni. A në netëm një sa erdhën ato, në bërë më ato punë të veta si... Ki, ki djali ka qenë me depresion, a keni marrë vesh se ka qenë me depresion? Valla, nuk e di, unë nuk e di, për, për e pasur të... S'ke marrë vesh gjë? Jo, nuk është. Si ka qenë me depresion, e gjë, nuk e di. Shumë afër pas ka qenë dhip vllai me bagëti. Po pro, unë thash bile, i, i, i thira këtej, ku erdha unë, e kalova në nalt. Po, po, po. Atë jo, ka, se nuk kisha më stafromi, se po, nuk dihet. Po. A ja palë që... Po. A nuk kalova atë nalt, ku kalova atë, ishte telefoni e të. Atë këtë thashë të 5 metra më sipër. Po, 5-6 metra sipër. A në shkova aty, a në dula atje. I fkota të ishte këtu me Ilmozi, i vllai vet. Thosha ka ne në gjurë më në gjë. Po valla thash s'kom në gjë tha. Tha i vllai. Po i vllai, po thash u sirë, thash unë s'ka po vllan tam thash si e kishin vrarë atë në rrugë të gjërat të thash unë. Ku an ku an tha, la erdhi në këtu. Thash s'kom në gjë tha. S'kishte ndëgjuar gjë. S'kishte ndëgjuar gjë hiç tha. Shu si o bë puna dhe nuk di. Në monetëm këtu në mësëroj. Një ku mbledhën krejt. Po për të njohur kemi Selimi paska qenë njohur si më i miri i fshatit të S'ka, s'kemi pas për shembull, s'ka pas to konflikte me asnjë. Jo, s'ki, s'ka pas konflikte. As për pronë, as për s'ka pas konflikte. Në mo, në kemi sen komshi, mo, jemi komshi njëri me tjetrin këtu, me azo, një fjalë morë të dërë së me e pa.